Falënderimi përket vetëm Allahut të madhëruar, paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. Rukjet, nuskat dhe hajmalitë. Veshja e buzulykëve, fijeve, vendosja e brirëve të dashit, vendosja e medaljonëve në formë syri, vendosja e këpucës së vjetër, vendosja e gomave të makinës ose varja e hudhrave, dordolecëve, kukullave, ose varja e shkrimeve, të cilat I vendosin në përshtëpi, ose makina, për të ruajtur nga syri keq, të gjitha këto janë prej idhujtarisë dhe mosbesimit. Nëse pyet atë që I vendos këto, a je musliman I cili adhuron Allahun të vetëm, ai do të përgjigjet Po, unë jam musliman. Ndërko, a I vepron të gjitha këto. A të mbrojnë të gjitha këto gjëra të kota nga syri keq? Sigurisht që jo. Në çdo popull, në çdo krahin dhe qytet, ka zakone të tilla që janë prej dhujtaris dhe islami I refuzon nuk I pranon. Këto që përmendëm nuk lejohet t'i varësh dhe t'i vendosësh tek makinat, tek shtëpit, tek fëmijët dhe në asnjë vend tjetër. Nëse këta persona besojnë se patkoi kalit, brirët e dashit, hudhrat, kukullat, medaljet dhe varëset në formën e syrit kanë ndikim vetvetiu në mbrojtjen e njerëzit, atëherë ky besim është idhujtari e madhe, shirk, mosbesim, kufër. Nëse beson se ato janë thjesht shkak për arritjen e të mirave dhe për të mbrojtur nga të këqijat, atëherë ky është besim I gabuar dhe është prej idhujtarisë së vogël, por është nga gjunahet më të mëdha. Dhe nëse ky person është I paditur, atëherë duhet të mësohet se këto janë të ndaluara. Dhe ka prej tyre që I vendosin pa besuar në to, thjesht vendos fijet në dorë si imitimit të tjerve. Ai mund të thot, I vendos thjesht pa qëllim të caktuar. Ky person, edhe pse nuk ka ndonjë besim të caktuar në vendosjen e këtyre gjërave, ka rënë në gjunat të madh, ka rënë në përngjasim e idhujtarët, dhe është shembull I keq për të tjerët, të cilët e shikojnë dhe besojnë në këto duke imituar. Pra, vendosja ose varja e këtyre është ndaluar për çdo rast. Ka raste të tjera që s'kan lidhje me këto, si varja e luleve me trëndafila në makinë për bukuri ose aromë. Për këto nuk kanë dalesë. Varja e lutjes së udhëtimit dhe lutjes kur hipën në mjet nuk lejohet, por ato duhet të mësohen dhe të thuhen. Dhe nëse nuk e ka mësuar, e vendos lutje në sirtar të makinës dhe kur I duhet e lexon. Disa e vendosin Kur'anin në makinë për të ruajtur nga aksidentet për plasit. Profeti lavdërimit dhe paqja Allahut qofshin mbi të, nuk e ka vepruar këtë vepër. Kur ai udhëtonte në kafshën e tij, nuk lidhte tek ajo ndonjë pjesë për Kur'anit. Gjithashtu të parët tanë të mirë prej sahabëve, nuk e kanë vepruar këtë vepër. Allahu I madhëruar nuk e ka zbritur Kur'anin për ta vendosur ose lidhur në vende të ndryshme, por nëse I friksohesh vetes tënde ose familjes dhe fëmijëve të tu, atëherë lexoje Kur'anin me qëllimin e rukjes ose lexo lutje profetike. Ndërsa nuskat, nëse nuk janë prej Kur'anit, ato janë prej idhujtarisë, dhe nëse janë prej ajeteve kuranore, ato janë të ndaluara dhe prej shpikjeve në fe, sepse profeti lavdërimit dhe paqja Allahut qofshin mbi të, ka ndaluar nga të tilla hajmali dhe nuska. Abdullah ibn Mesudi, Allahu qoftë i kënaqur me të, tregon se kjo vepër, nuskat me Kur'an, janë të ndaluara te brezi I parë tek sahabët. Gjithashtu, nuskat me ajete kuranore përmbajnë mos respekt të ajeteve, sepse ato varen dhe vendosen në vende të ndryshme dhe kjo vepër është shkak për të devijuar më shumë njerëzit.
Allahu na ruajt nga devijimi dhe humbja.